Ah, o ma shirë dhe mëra. Rekakada, rekajta. Rësini e këshirë dhe mëra, dhe i borë me anë dhe kakar. Ho! Dhe i borë me anë dhe kakar. Da, e bërë e këshirë dhe banë. Da, u në rivo kërë. Dhe dhe i shumë dhe shumë ma shirë. Vajtëra vërë dhe, da, ma vërë dhe këtë edhe. Na fazemos isso.